Sekretari Amerikan I Shtetit Marco Rubio njoftoi se do të flasë me palën ruse lidhur me planin e armëpushimit në luftën e Ukrainës. Shefi diplomacisë amerikane insistoi edhe një herë se vetmja mënyrë për ta mbyllur këtë luftë është përmes negociatave, duke përcjellë kështu një mesazh të qartë edhe për veshët e Kremlinit. Megjithatë, reagimet e para ruse pas ujdis në Arabinë Saudite duken të rezervuara. Kievi ra dakord me propozimin e Washingtonit për armëpushim, por sytë tani janë kthyer nga Moska. Ne mirëpresim rezultatet e bisedimeve, u shpreh presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Ajo e pasi një zhvillim pozitiv që administrata Trump dëshiron t'i ofrojë përsëri mbështetje ushtarake Ukrainës dhe t'i garantojë informacionet e inteligjencës. Edhe ministra e jashtme gjermane Annalena Baerbock shkroi në platformën X për një pikë kthese të mundshme. Tani takon Rusisë që t'i jap fund luftës së saj të agresionit, ishte mesazhi I Baerbock. Megjithatë, Rusia duket se po e lë fillimisht të hapur përgjigjen e saj. Qeveria do të marrë vendimet e veta për konfliktin në Ukrainë, shpjegoi zëdhënësja e ministrisë së jashtme Maria Zakharova, pa dhënë detaje të tjera. Nënkryetari I Këshillit të Federatës Ruse, Konstantin Kozachev, u shpreh në Telegram se kushtet janë amerikane, jo ukrainase. Ukrainasit pajtohen me atë që u thuhet, dhe në të njëjtën kohë ata përulen dhe bëjnë lajka. Nuk do të funksionojë kështu me Rusinë, sepse Rusia është në marshim me sipër. Të gjitha marrëveshjet duhet të jenë sipas kushteve tona, jo sipas kushteve amerikane, ishte komenti I tij.